Mjetët e transportit më nuk do të mund t'i afrohen dyqanit për t'a furnizuar me mall. Rruga që qënë derit të ky lokal në lagjën Dardania shumë shpejt do të mbyllët për automjete me shtyllat anti-parking. Aty kanë betur paqasje në rrugë edhe dy ndërtesa me 7 familje që kyqjen e vetme e kishin në për vendkalimin për komsor në semaforet tek Santea. Nuk kem kahë me shku për me dalën punë ose një qasje për me mu kyqë në qytet. Dje kur keme ardhë prej punës, fillimisht kena mujt me ardhë me himre në shpihesh prej kunjavë që na i kanë vendosë. Banorët e blokuar tani veturat e tyre duhet i parkojnë në rrugët e afërta. Por 100 një zonjës është shqetësuar për blokimin e rrugës, ka tjetër mendim për këtë vendim të komunës e Prishtinës. Nezi Rugova thot se ishte në hall me veturat që parkoheshin aty. Ne jem ljodh, s'kem pasku, a besa ti, ka herë, s'ku mujtë me dalë për paradiri. As grunë më ka dash me marën në shpinë. Si Rugova është i knaqur edhe Gani Kutlovsi, pronari këti lokalit në këtë zonë të Dardanisë. Ky këtu ka qenë parking, para se me ngjit këta kungja që pjutojnë këta. Domon për neve është shumë pozitive në këtë rast, sepse na ka ha biznesi, po mundet me po pej lokalit atje shumë a mirë dogët edhe rruga, po shpresojmë edhe me na urrit biznesin fakt në tardhmen. Shefi sektorit të shërbimeve publike, Habib Qori, thot se këtu veturat nuk ishin të drejtë të qarkullonin. Sipas tij, vozecit nuk i përfillnin rregullat dhe për këtë arsye vendosën kunjat. Në të njëjtin vend ku kalojnë edhe këmbësorët kanë kaluar vazhdimisht veturat. Do të thotë çdo herë që ka kaluar një këmbësor aty ka qenë i rrezikuar prej atyre që nuk e kanë respektuar si dispozitë ligjore se në vend kalim të këmbësorëve nuk u çon veturat e hyjë. Qori premtoi se dy ndërtesave do u krijohet qasje për vetura nga mbrapa, projekti për të cilën pun tashmë është përfunduar. Mirpo, ai nuk dha ndonjë afat kur do të kryen punimet.